Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ballafaqimi me Gjestin, vjen reagimi i menjëhershëm i familjes së Eglit. Dy banorët e shtëpisë më të famshme, Egli dhe Gjesti, u ballafaquan mbrëmë në Prime-in e djeshëm. Aktorja në vazhdimësi e ka akuzuar këngëtarin për manipulime derisa ky i fundit ka përmendur faktin se disa herë ia ka bërë me dije këngëtares se nuk ka ndjenja karshi saj. Pas përfundimit të Prime-it ka reaguar familja e Eglit, duke treguar se mbështet atë në vazhdimësi duke përfshirë këtu edhe rrugëtimin pas rikthimit të saj në shtëpi. Forca zemër, e vërteta është se jeta nuk zhvillohet gjithmonë sipas pritshmërive tona. Në disa momente do të duket se jeta është e përsosur, sidoqoftë në minutën tjetër gjithçka mund të përmbuset. Shkruan mes të tjerash në reagimin e Instagramit të saj familja e Eglit.